po hajde tani. Kë, kam shumë siklet vi tani, kam shumë siklet. Po pse e ke siklet? Çfarë sikleti ke? Unë se kuptoj. Pa pesim trajtuan herën e fundit, jo toç, jo më pështyn sup, jo vetëm më ofendonin. O, zemër, po ti e di që unë kam familje shakatore. Nuk e kishin me të keq, hajde tani, mirë? E, mirë, po bëj për ty, për zotin, po sikur s'kemi shumë kimim ata, nuk, sikur nuk shkojmë shumë. Ua, po ta vdesin për ty, o zemër, është si të kënë djalin e tyre, se vetëm mua më kanë, janë vajzë vetme. Bushi, Bushi, e të me! Baba, pulpa, pulpa, pulpa! O, toqi, baba, se erën... O, gjaci, të lutëm. Hërën të baba! Hërën të baba! Si galove. Si e? Mirë. Mirë? Hajde, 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 mos bëkë... Mos bëkë, mos bëkë, mos bëkë! O, bush, ku të ulemi, ne? Hajde, mirë se erët, hajde, rrini si shpituj. Si në shpituj, na pas ke pru vera. Si galove. Kam si edhe pak një shishe. Sa bugur. Ku e gjete, ku e gjete? E? Ku e gjete, ku e gjete? Dyqan. Ku e gjete? Ku e gjete? Ku e gjete? E, po si e njerë? Në shikon mu. Po mirë, babi mirë, ja, hiq mirë. Ata kësha baba, pulpat, pulpat e babit. Po ha, puna mirë si kalut? Mirë, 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 mirë. Paske si e lëverë, ha? Po, ku e more? E mora... O kërëve! O kërëve! Ha! Ha ma ha! Hes për se ka lërë këta! Po mirë ma mi! Prapa të fytyrë ka i toqi! E gjigant, ajde, ajde, ajde! Ua, mirë se erdhe! Toqi! Mirë se erdhe, toqi! Pushi! Po shpikë me... Më zhije dje vogla ime. Mirë, më shkasë vë cjene. O, zhije për të tani, për mos e mirë për keqë. Ua, po s'keni si edhe një shishe verë. Shumë verë. Ua, që kemi? Mirë, si edhe jo. Si kalon? Mirë, falim derit. Ha, më bëjë qefi. Po, për lumbat e dashuris. Mirë, mirë, ja erdhëm neve mushit dollëm për një drek. O, sa mirë që keni për. Po, këtë verë, pas ka si edhe gjeti një më tajrit. Po, më falni, po mua këtëm së gjëroj shici i të pëqanit. Jo, më jo, ti e regullë e kisha me tim shoqë. Kisha me më të shumë kërtizën në të pëqanit. Po, nga që po flisni për verën që kam sjellun, pra ndaj. E ma e se regullë e ti po... Prejtjer, prejtë, në të herë, nej punë ke fillun e gjone, sen? Puna mirë, me thënë drejten, vetëm se për momentin, nga që po janë, po bën kompania një 2-3 levizje dhe jemi thjesht ste për pak. Qa janë këto se nuk i kuptojmë ne këto këshu? Janë këto burokracit e kompanive, ke prasysh që bëjnë disa levizje për shkak për të eliminuar disa pagesa ekstra. Aha, e qartë, e qartë, kanë pushu nga puna. Të paskale hiqë më? Nuk kanë e gjë për qeshër se më kanë pushu nga puna. A më toqë se si legend të pushuan. Ode baba, ode baba pulpa të shpët. Orë, që pëndodhë shumë, që pëndodhë shumë. Po të thashtë që nuk janë të këqinjë. Po që të bëni tani, si është, do me thënë si të ja dilni, apo si puna ime, do me thënë që unë punoj, edhe kë rrigjë zitën, më një kisha markuar një dru. Mirë, më një të shumë. E përte të që mori, druj që ngrovë gjithimin. Jo, jo, mami, neve kemi bërë plane për të ardhmen, apo jo? Po, unë nuk ri pa punë, unë do gjej, se s'bën një punë. A, shumë mirë, toqë, shumë mirë, mos doni në i gjë për të ngrënë se... Qo, qo nga bëjnë, qo se vdishim në ngordëm, ku shëti kjo këtë është pa punë, është pa punë, s'ka hongë. Jo, po, unë kam kursimet e mija, unë kur... O, s'ka e që toqë i leku më nja, dë gjohë. Meri kartën e bankës, mos u bëj budalaj që si unë, okej? Meja. O, ma, po që a thua, unë to që në dua vërtet. O, mami, po që se ke keshti? Ore, vajzë babit, to që i toqësh, meri kartën dhe pikë kash, to që gjele. Me leje, më fali, po unë jam këtu, më po jo të gjoj. Ore, shumë mirë që të gjonë, po jo të gjoj. Shumë mirë që të gjonë, se për thënë së tua zgjë. Meri baba to që i kartën dhe hajde, e si vazhdojmë, Me leje? Tere, si do flasit to që i urdo. Atër, me qenë se unë s'folla farë gjatë gjithë në bremjes të
Qa do thua që? Doja t'ju thoja diçka juve, gjithë si familje, doja përmbledh një fjali. E, po kur erdhi zëri dhe toqit? Sa bukur e tha, e? O,